Pra, azel ku i thëshin, derdhja, jashta vendit të caktuar. Apo përdorimi i mjeteve për ndalimin e shtatzanis. Po marë prasysh, qëfar mjeti është? A kondom është? Apo mjetet ndryshme të cilat i kanë përdorur? Por në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më tepër, edhe më e thjesht, do të thonë ajo është e largon, do të thonë bën derdhën jashtë. Në rregull. E pam se sipas hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte diçka që lejohet dhe dua ta përmendi këto diçka. Se ka disa që thonë se nuk bën. Ajo është mendimi i Ibn Hazmit. Ibn Hazm al-Zahiri. Ibn Hazmi nuk paraqet mendimin e gjumhurve. Gjumhurët, në më thënë masat dërmuse, thonë se azli lejohet. Në më thënë... ndalimi apo parandalimi i shtatzanis, dhe më thonë lejohet, po marë prasysh qëfar metode përdoren në përjashtim të thash të ndonjë metodës e cila e i le pasoja të përjetshme gruas, pasoja të përjetshme i le gruas, ajo dhe më thonë nuk lejohet. Një gjëhet tjilë, pëse e përjeqme pëse është. E tash, a që du të them, është se interesant, disa të ki hadithi argumentohen, apo këtë hadith e marën si argument, edhe e ndalojnë. Pëse? Se Muhammedi sallallahu aleyhi sallam e ka thonë në atë mënirë, që dikush mendon se ajo maja, e ka kuptimin ndalohet. Ma alejkum pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thon ma alejkum alla tafalu. Ma ndonjëherë ka kuptimin edhe jo. Edhe kështu që e këtë kuptojnë këtë hadith të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam edhe e spjegojnë në atë aspekt jo e se ka thon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk duhet të bëni një gjëtë të tjilë. A në fakt, ajo maja është ka qëtër kuptim. Pse mos të bëni? Sikur kur i thohu dikuj. Qka ka lidhje? Pse mos e bësh një gjëtë të tjilë? Nësa Allahu Gjëleshanu e ka caktuar që prej asaj sperme të ketë. Njeri krijes të gjallë do të ketë. Do të ketë 100%. Allahu Gjëleshan, ndorët Allahu Gjëleshan u shdo gjashte. E bie rastin, mënyrën, më thonë ndryshme, tash nuk ka nevojt flasëm në rëshet, pa marë për asish. Mënyrat ndryshme, format ndryshme. E tash, thash se një gjë e tillë, në më thënë lejohet, por me kusht. Kjo duhet bëhet me pëlqimin e kujt, me pëlqimin e dy palve. Por, është me kru të nzihen. Kur bëhet me pëlqimin e dy palve, përsëri është me kru të nzihen. Pse? Se i vënë kjo, si kur më u frikë, prej rëzku të Allahu Gjëleshanu. Pra ndaj dhe më thonë, si me kru të nzijen. Më thonë, e pa pëlqyshme, por afër halalit. Se për ndryshe, ti ishte për shemëll me kru të hrimen, afër haramit, atëherë problemi madhë dhe ti ishte. A më keni për asyshë. Problemi madhë.
Edhe pse thash, e përmenda, ka pi hoxhalarve plot, sidomos disa do më thonë që kanë drejtim të veçantë në këtë, janë të dalun me disa mendime, ato mendojnë do më thonë kështo, edhe pse kjo nuk paraqet vijen e gjumhurve, nuk e paraqet vijen e gjumhurve. Ki autori këtu e sjellë dhe mendimet e dietarëve, prej dietarëve që paraqesën vijen e gjumhurve, vetëm dy dietarë kanë thonë se nuk bën. Vetëm dy dietarë. Tjerët kreqën që thonë se lejohet dhe është me kru, me kru është. Ata që janë dietarë të vijes të gjumhurve, dhe më thonë janë të shkollave juridike, faktikisht është Izbin Abduselami, për dietarëve të famshëm, a i ka thonë, edhe e kemi edhe një dietar tjetër, Imaduddin bin Yusuf, edhe ki. Për ndryshe, tjerët krejt dietarët tjerë që paraqesën vijen e gjumhurve apo të shkollave juridike e lejojnë një gjatë të tjerë. Normal se këta sjellin argumente se lejohet një gjatë të tjerë, kurse ai që e ka ndalu një gjëtë të tjil, Ibni Hazmi, tham, Ibni Hazmi nuk është edhe prej vijes e gjumhurve, është dhawahiri, është dhahiri, një sektit tjetër është, e ki thot për këtë hadith që e përmendim ne, se është mensuh. Edhe e argumenton se nuk bën me disa fjalë, bie fjala të Hazrat Aliut, gjëse ai Hazrat Aliu nuk e ka dashur një gjë të tillë. Edhe një sahabi, domethënë, Allahu nuk e ka dashur një gjë të tillë, kështu në këtë mënyrë, domethënë, këto argumente sjell. Andërsa hadithin që e përmendëm thotë, është diçka mensuh, i shfuqizuar. A kjo bjendesh, biseda e këti, argumenti i këti bjendesh, me shumë hadithet tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bie fjala një prej tyre, që e transmiton Tirmidhiu, Nesaiu, dhe thot se është sahih, thot prej Xhabirit, ne thot kishim xharije, dhe ne bëshim azel, azil, do më thënë, e përdo, derdhim, do më thënë, spermën jashta. Jehudit, thënë, një gjë e tillë është mbytje e fshehur. Mbytje e fshehur është. Edhe ne, thot, shkume dhe i parashtrum pyetje Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për fjalën që thonin jehudit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot tha kadhabat al yahud, jehudit gënjejnë. Jehudit gënjejnë. Sikur Allahu xhaleshanu të don apo të donte që të kryon diçka, nuk ka mundësi as kusht të ndaloj një gjëtë atyë. Pra, këtë hadithë më thënë, e përmedhen ato që e transmiton Tirmidhiu dhe Nesaiu. Po ashtu, kemi edhe hadithin tjetër,
që e transmeton Muslimi edhe Ebu Davudi, thot ne bëshim azel në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Kurani zbritte. Keni parasysh. Dhe Kurani zbritte. Muslimi e shton fjalën, thot kjo thot i shkojnë në vesh Muhammedit sallallahu alaihi wasallam se ne një gjë të tillë e bëjmë. Azlin e bëjmë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot neve nuk na ndaloj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve nuk na ndaloj. Etash. Kjo bisedë neve na çon edhe te një bisedë tjetër. Edhe te planifikimi i familjes. Etash. Prandaj ne duhet ta bëjmë dallimin midis bisedës së planifikimit të familjes që quhet te ne, që me të madhe janë mundu, sidomos maherët janë mundu me të madhe në kohën e komunizmit, planifikimin e familjes, dhe mundësia për të bëhë azel, ta është dhe të përmendin fjallën azel, ma, që ma e kuptum ku i thonë azel, dhe mundësia për të bëhë azel. Këto nuk kanë as pak lidhshmëri njëra me tjetra. Pra kur themi ne se lejohet privat, mënyrë private, çështje private, e njeriut është, a do të bëj azel, apo nuk do të bëj? Kur e themi këtë gjë, se lejohet për shembull, kjo nuk nënkupton se lejohet planifikimi i familjes. Në fikë është e njohur se ka disa mesele të cilat në mënyrë private i lejohet njeriu ta bëj si don. Ndërsa në mënyrë publike apo organizative apo të planifikuar nuk i lejohet një gjë e tillë. Për shembull, ka diu a ka të drejtë vendim tjep që ne t'i shkororizojmë gratë tona. Ha? Nuk ka një drejtë të tjilë, nuk ka një drejtë të tjilë. Ajo qka? Ajo i lehet kuj? Personit vetë. Se kur do t'a shkororizoj, apo a do t'a shkororizoj, apo nuk do t'a shkororizoj. Ajo ka të bëje me çështjen e tij personale. Prandaj, të thuhet se Islami e lejon planifikimin e familjes, kjo është e ndaluar. Planifikimi i familjes, do të thonë, nuk ka të bëjë me Islamin. Do më thonë, me fjallë tjera, ndalohet një gjë të tillë të bëjë një shoqëri. Më shkurt me thonë, për shembull, në Kinë, që është 2 fëmijë dhe pik, ha? Ma tepër nuk ka, a bënë? Personi vetë ka të drejtë të bëjë një gjë të tillë, por mënirë ligjore të kërkon shteti një gjë të tillë nuk bënë. Apo në mënirë ligjore të thritet në atë gjë nuk bën. A vetë personi mund të bëj. E keni parasysh. A dhe këtu të ne, një gjë e tillë, me të madhe ju, gati se të gjithë jeni, ju jeni po gati po, 100% jeni dhe më thanë, 3, ma 3, unë tash më i vjetër, unë kam kalu për shembull disa kohëra kur profesorët tonë në përshkolla. Propagandat ndryshme zhvilloheshin se si të bëhet planifikimi jetës. Çka është kjo? A kjo është normal? Kjo çka është?
kjo është qëllimi tikun tjetër, është qëllimi është që paksohet numri i muslimanëve. Të paksohet numri i muslimanëve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çka thot? Thot, unë do të lavdrohem me numrin e madh tuajin ditën e gjykimit. Do më thon, një çështje të tillë do t'ja lësh të vendos vetë njeriu. Dhe ligji nuk ka të drejtë të ndërhyjë atë. Apo propagandë nuk ka të drejtë të bësh. Për një planifikim të tillë. Dhe një gjë e tillë ndalohet me Islam. E jo që të jetë e Islamit. Se ka dikush thotë këtë përkrahë dhe Islami. Duku bazuar këtë që e themi për shembull se lejo. Pra as pak ajo që themi se lejohet me atë që kuptohet do më thëmë me pëlqimin e gruas edhe që është me kru nuk ka të bëj as pak do më thëmë se në lejohet një planifikim i familjes që thrasën këto që thrasën tash do më thëmë që kanë thejrë ma herët edhe që thrasën e ndë thrasën ata unë bile kom hi edhe në polemika ma herët edhe si student kur kom qenë për shembull, si zakonisht kur vensha në pushime këto, shkojshim në për, se këto bizeda, në atë ko, para 15 viteve, kanë qenë do më thonë, këto, të fuqishme këto bizeda, edhe në për me vlute për shembull, zhvilloheshin këso bizeda, se si profesorë në bëmente dhe kunë se në vend, profesori, ku do më thënë bënte vetëdisimin e shqiptarve, se shqiptarë do më thënë duhet të mendoje pak, të planifikoje, qëtë biset që edhe pak e njajsh me matë që e bisetonin pak ma herët. Do më thënë, të mendoje ku jeton, të mendoje kushtet, të mendoje ketë, shumë bukur, ka edhe një, do më thëmë, në kanal televiziv e Risale në kohën e tash do më thënë ka fillu parafërsisht një film serial i Mutawalli e Shaarawi kërim dhe gjond është Muhammed Mutawalli e Shaarawi e ki ka qenë djetari famshëm edhe është një film serial i ati e këtë të regojnë jetën e ti ki kanali televiziv e Risale e shumë bukur a e pyte vajza e vetë a bon në më thënë për azli normal në më thënë e të regojnë të që si e të regova dëri tash në më thënë se është qështje individuale, private e personit, por mënirë organizative nuk ka të drejtë, dhe më thënë, një gjatë të thilë, edhe jashtë, thot, nuk bën, aj, kjo është mendimi i Shaarawit, dhe më thënë, nuk bën që të bëje një gjatë të thilë, për arsye se nuk pas ka mundësi të ushqej. Rëskin, se një siguroj. Thot, Allahu Gjeleshan hu në kuro, thot, nahnu nërzuku hum, më një vetë tjetër, nahnu nërzuku kum. Sa interesant e thot. Thot, ne ata do t'i furnizojmë, ne juve do t'u furnizojmë. E kuptoni? Do më thonë, kur është e fjalla për unë të bëj azël, për atë se nuk do të kjesë rësk. Kjo është do më thënë absurde, që nuk duhet muslimoni në kohë këta vene. Për rastet qëra mundot, së mundje, apo nuk donë, apo pa marë parasysh, do më thënë arsye tjera, edhe pse është, thash, do më thënë matë që është me kru, të nzihen.
keni parasysh. Ama thot se do të bëj azel për arsye se nuk mund t'ja siguroj jetën. Jetën nuk mund t'ja siguroj, atër ka bo thot gabim të shanik, se Allah të shonë thot kuro, nahnu nerzukukum, nahnu nerzukuhum. Do dhe ne do t'ju furnizojmë juve. Ajo, diçka tjetër është për shembull që ka ndërhi dora e njeriut dhe bën pengesa për shembull në atë rrezkë. Ati është e faktor dora e njeriut gabimtar. Dora e njeriut. Tash mos hime edhe në ato bisedat.